Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Nga diabeti tek problemet me tretjen, hani një kastravec në ditë dhe do kuroni këto së mundje. Konsumimi kastravecit ju s'il shumë përfitime shëndecore, që ndoshta nuk i keni dëgjuar më parë mësoni disa nga përfitime që do të merni nëse konsumoni një të tilë në dit. Hidratim shtes është i njërë për sasin e lartë të përqindje së ujtë në të. Ujë pastron trupin dhe largon toksinat. Ju merni vetëm 20% të konsumit të përgjithshëm të ujtë nga ushqimet a i është i përbërë në 95% nga ujë. Pra nëse hanë një kastravec në ditë, keni ngrën dhe keni pyrë në të njëjë të, të nko. Ka pak kalori. Kastravecët janë të pakt në kalori dhe përmbajnë afro 5-10 deri në 7-10 kalori. Veç kësaj, a i është i pasur në vlera ushqyese si fibra, proteina, vitamin C, K, mangan, hekur, zinc dhe magnez. Pjesa më e madhe e lëndëve ushqyese, fibra gjende në pjesën e jashtme të lëkurës, humbisni në peshë, për përshkak të kalorive të pakta dhe fibrave të shumta, Kastraveci është një favorit për të bërë pjesë, e djetës tuaj dhe ju ndihmon që ju të humbisni në peshë, ndihmon në shëndetin e mokozës së gojës. Nëse mbani një fet kastraveci në gojë për pak sekonda, ju keni vrarë, shumë baktere dhe eliminoni kështu aromën e pakënç të gojës. Sheqeri i ullët në gjak, kastraveci përmban antioksidant, që reduktojnë stresin oksidativ duke ndihmuar në ullin e nivelit të kolesterolit të keq dhe të sheqerit në gjak. Ull nivelin e stresit është i njohur si përdorues për ullin e nivelit të angthit, ndihmon në shëndetin e flokëve thonjve dhe të lëkurës. Kastravecat përmbajnë shumë vitamina A, C, K dhe B. Mangan, bakër dhe kalium të cilët janë shumë të rëndëstishëm në kryimin e një sistemi imunitar të shëndetëshëm. Dhe kur trupi dhe sistemet imunitare janë të shëndetëshme, shpesh kjo reflektohet në flokë thonjt dhe lëkurën tuaj. Përveç kësaj, trangujt janë të pasur me stilic e cila është e nevojshme për zhvillimin e indeve të forta lidhëse të shëndetit. Përmbajtja sulfurike është dhe gjithashtu qelsi për të ndihmuar rritin e flokëve të shpejtë dhe të fortë, si pas një artikulli të botuar, shufuri ka aftësin për të formuar të shëndetit lidhje të forta të cilat kontribojnë në flokët e shëndetshëm e cila përmbanës qufur dhe është gjithashtu e nevojshme për formimin e keratinës për rëthojnët dhe flokët. Përmjërson tretjen Si që përmëndëm në fillim të këti artikuli, kastravecat përmbajnë nivele të larta të ujtë dhe të fibrave. Së bashku këto dy lëndu shqyese, thelbësore ndihmojnë në lëvizen e ushqimit në trupin tuaj, duke promovuar bakteret e mira në zorë, që të regulojnë lëvizen e zorëve dhe duke parandaluar kaps lëkun. Kujdeset për shëndetin e zemrës tuaj, është një urgjersir se nivele e kaliumit, ndihmojnë muskuit, nervat dhe veshkat, për të filtruar gjakun dhe si rezultat, kjo gjithashtu ndihmon që zemra të lëviz gjakun e pastër dhe të shëndechëm në mënyrë më efikase. Në të kundërt, hulumtimi ka gjetur se kaliumi shumë i vogël mund të kontriboj në sëmundje kardiovaskulare. Studimet të shumë të tregojnë se për bërësit e kastravecit, janë shumë të mirë për luftimin e disa llojeve të kancerit. Gjithashtu kastravecët e përmirësojnë gjendjen e flokëve, lëkurës dhe ndihmojnë në heqjen e të gjitha toksinave. Krejt çfarë duhet të bëni për të pasur këtë përfitime shëndetësor të kastravecit është që të shtoni kastravecin në ushqimin tuaj. Sistemi i mirë i tretjes. Konsumimi i kastravecit çdo ditë e përmirëson shëndetin e përgjithshëm. Gjithashtu kastraveci është i pasur me ujë dhe fibra. Përqindja e lartë e vitaminës D, një ndër përfitimet më të vlefshme të kastravecit, është sepse përmban sasi të mëdha të vitaminës B dhe trupit i duhet kjo vitamin çdo ditë. Pra ndaj konsumoni kastravec për të furnizuar trupin me këtë vitamin. Parandalon erën e keqët të gojës. Thjesht e prisni një cop kastraveci dhe e vendosni në një gotë dhe e mbani aty për një minut. Për shkak se kastraveci ka veti antibakteriale dhe këto veti i vrasnin të gjitha bakteret që janë përgjegjës për erën e keqët të gojës, ju do të vëreni se brënda pak minutave, do t'ju hiqet era e keqe e gojës. Kastraveci i eliminon toksinat dhe i hidraton trupin. Si që din shumë njërës, 95% e kastravecit është uj. Kastraveci është gjithashtu i pasur me shumë vitamina dhe kësisoj e mbush trupin me vitamina thilbësore. Shumica e vitaminës C që ka kastraveci, gjendet në lëvore në kastravecit, pra ndaj nutricionistët, rekomandojnë të konsumonja të bashk me lëvore. Sot do t'ju tregojmë se pjesa më e madhe e vlerave të kastravecit gjendet në lëkurën e ti. Shëndet i syve, lëkura e kastravecit është një burimi mirë i beta karotenit, i do mosdoshëm për shëndetin e syve. Gjusë racioni me feta kastraveci me gjithë lëkur, ofron 55 njësi të vitaminës A, gjusë e së cilës zvjen në formën e beta karotenit. Kastraveci në tërsi është gjithashtu i pasur me vitaminë C, një racion me kastravec me ose pa lëkur, ofron 3.8 gramë, të vitaminës C, duke qënë se kjo vitamin nuk kruhe do të në organizëm, njëri duhet që të siguroj sa si të vazhduesh me të saj, vitamina C mbron imunitetin dhe nëzit prodhimin e kolagenit, burim fibre. Lëkura e kastravecit është e pasër me fiber, e cila e pastron sistemin tretës nga qdo mbetje ushqimore. Fibra largon konstipacionin, përthith lëngjet e te për ta dhe i nëzira të nga organismi. Një filgjan me copa kastraveci, bashk me lëkur, ofroj një gram fiber. Vitamina K Lëkura e kastravecit është e pasur me vitamin K, e cila aktivizon proteinat e trupit për mirë mbajtjen e kockave dhe zhvillimin qelizorë. Me gjitha të roli primari vitaminës K është të mirëmbaj qarkullimin e gjakut. Në një filgjan, me copa kastraveci me gjithë lëkur gjenden 29 mikrogram vitamin K, e një të e kastravecit pa lëkur përmban vetëm 9 mikrogram vitamin K. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!